Kjo shtëpi në ishullin Mahnitës bëhet e jotja për me një kusht. Një shtëpi e mrekullueshme e maleve, shkureve dhe pyjeve indigjene, biosfera e Ama Amanzit në Afrikën e Jugut është e denjë për statusin e saj si një vendi trashëgimnis botërore në UNESCO. Brenda këtij mjedisi jashtëzakonisht të bukur dhe mendimin e popullit vendas, pronarët në Ama Amanzi nisën të ndërtonin një shtëpi shumë të bukur. Kjo shtëpiz ofron akomodim falas për çdo njeri, i cili pranon të jetoj në të dhe të kujdeset për dyqende kësaj shpije. Gjithashtu, të gjitha vaktet e ngrënjes përfshihen akomodim, pasi shtëpia është e vendosur në një zonë ku rriten pemët dhe perimet si mango, kajsi, pem marule në kopësht. Rreth saj gjenden më shumë se 400 specie zogjsh, me qasje në një pishinë mahnitse natyrore. Është 35 km larg fshatit më të afërt. Është një ëndër për këdo që ka interes për kafshët dhe në ambiente të mbyllura është shumë e bukur.